O të qifsha motra. O të qifsha rëmë, pas kanë ra syzet. A të qifsha motra taksist rëpqi. A të qifsha rëmë. A t'ja qi motrën, pas kanë ra syzet në taksi, t'ja qi ata rëmë, tjetër rëpqimi. O rëpë të motrën, pas kanë ra syzet. T'ja qi motrën. A e më kare. Desha m'ja falë asaj gocës rëp. Se ishin si syze pillash. T'ja shkar dhe rëp se i natin vjen. Rëp të e motrën pas kanë ra syze. T'ja shkar dhe rëp në taksi. Taksist rëp qimaj. Desha m'ja falë asaj gocës ishin si pillash ato syze. Ke fillu, thot, punë, thot, në lokal. Jo, më të pritet vajzë, se di është. Sa të bukur. Që si bojnë? Hera parë që presi femën në aeroport, rëp të votrat. Se kështu femën i kam dhonë lulër, po hera parë që pres të votrat në aeroport. Femra parë jetime është. Ropt e motrat, sa romantik jam. Qa e mron syzet ja qifsha në taksi. T'ja qi atë e motra, jam karma, jam i hotum. Jam vetë nga natyra. Edhe pak që është 10 minuta zbretër. Kur vjen 10 minuta, në 8 foto. A kam po në keqe, ku ja qiva rëp? Po do rrinja 5 minuta me ju. Ropt e votra. Era parë që presi femën. Gjithë e presin kështu me karta, kupton? Me të shkrume, me emra në sen, unë e pres me lule ropt e motrat. Se dine, dhe ja bëj surprizë. Dhe ja bëj surprizë ropt e motrat. Se shaqe, ma shka e rrët kaje, mas ta qaj karin. Pa kari. S'pas ke punë tjetër ti. J'attends l'avion de Marseille. Euh, elle démarre là-bas 5h15. On va venir au Portugal Marseille. Kam një çikë emocione. Jo për femën, se femna kam taku shumë, po ka që pa e pres herë, për herë të parë i femën me lule. Pa pres me lule. Je regarde l'heure. Ouais, à quelle heure elle va arriver Avion, avion, Marseille, elle est venue. Qa morë, mirë si kalo, unë jam e djali që kena folë në telefon. Sohëm që takohemi. Unë jam Xhemal Uka nga Puka, lindur në Pukë, banues në Durrës, 31 vjeç sa i kam bo, kam një 3 ditë i kam bo 31. Jam i pa martum në herë, i pa divorcum, i pa dashurum. Edhe shpresoj se ti t'jesh femja parë që do të martohem, edhe do dashurohem me ty. Kam bo stil kështu italian, shok kupton. E ke parasysh se dje do të pëlqej me këtë stilin e mjekrës të re. O, rob të mo. Kur të shoh me emët ajo thot pasi qenë të utall me mu. Jam të pësu i qikë se kam pa ca raste sa fatkeqësi. Hale më kam ishtu në aeroport në hani kare ishtu mu. Shqiptar më ra, shqiptar. Më për ne po thonë, kur të shoh me emët do thoja pa qenë të me mu. Se me kanë italiane, s'kupton. Pa, 100% do ta qi motrën, 100%. 100% do të qihet motrën. Dilja është Dilja është që nga rëpqimi bezdisshëm, qifsha, vetëm ti shkru këtë qifsha familje. Ti qifsha mbesën e vogël. Qifsha rëp me si telefon. Sa romantik jam. Na tregoj, jo më shoko. E më ka thonë mos më hym lajm kur të vim. Am të hyj tash pak se se dia hyj mos sonde. Se s'më lën. Sonda se nesër i. Respekti për ty, respekt. E u pëlqen më kurva. Oj kurva. Ju pëlqen, ha? E, keni qef kështu pret me lule. Po mi u prit me karë në dorë. Mi u prit me karë në dorë. A ju pëlqen? Ah, s'ka surprizë më Mi u prit me karë. Lule barrezo, që e thu tjera ka, se kanë bëjë 20 euro, po kare. 20 euro, po 3 euro. Jo më që Kosovarja Zvicrës, jo orë burra shqiptarë nga jugu. Po jetojmë me kar thot do na pres. Jo tem. Jo tem ka desh me thonë. Ta qifsha motrën, ti qifsha këtë rëp, ta qim besën, ta rrej nipin e vogël, sa dole një ta rrej me, me, me kar ballit. Ja fus nipit tat në shpulla ftyrës me kar. Ti qi këtë rëp. Kush e ti qifsha motrën? E ta qiva motrën ty, ty, teksa, usa, ike ta qiva familjen, respekte. Ta qiva motrën. Ike, e ke hongër. Pa dashje, me qëllim. Tamam je, je, je bo si daja. Po ka sa erdhi dhe pak. Aty thot në orën 8 në në motrës. A thua vjen përpara kur thot në orën 8? A vjen 8? Se në 8 thot aty tabela. Sa është nisë me vonesë po të nisë, të kisha ardhë që më 7. Sa këtu ora 8. Ose jo, jo, live-in ta mbylli rëp të motrat. Ja nuk e nxjerrin live. Ai rep ka thonë mos më hyj fare në live, ku ku t'jem me ata mi fjalë, se ata shqetësim me ta. Pa ja orë bish. Nuk ka kap shurra, shia motrë, në emociona nuk e di pse. Pa qa kurt kare, mërë kare me mba kurt me veme, kush është e ka sare që lek, unë jemi kapëm, kush do me më kap, më kap me live up, kush ka byth, pidh motrë që më kap. Me ardhë, ke baba, nuk jam ai klet kurti, e di që do më bini, ju pres që do më bini. Që e karash. Vetëm vinë binë. Më ka i truni mu vari garin. Pasuria më e madhe që është unë 4.000 euro janë. A zhova që lek me bufen janë shifsha rëp. Nana se ta shiva motrën, tak, blok. Ike. Ujku në Pukës respekt. Yes. E ndarë me stil femët më dun lulet. Dun lulet më kurvat, po kajnë kanë për të mërë përveç asaj. Ajo ka për të mërë të lule. Ju tjerat, karën keni për të mërë. Me karë du t'ju presë në dorë. Rëp qime. Jedh motre, rëp qime. Motër qime femna. U shifsha motrat. Femna digjenerume. Ja se ta shiva motrën, ta lexova unë emrin. Block. Ik se pa ti shije rëp ty o Jaku, ik o Jaku se ta shiva me zero followers. Ik se ti shiva rëp, tash të ta mbylli çuna, se tash vjen si rregull. Ajo në tetë e ka, po dal ta pres, po mik, po m'hup. Po m'hup rëp te motrat. Se janë të ardhur shumë njerëz në në motër. Janë të ardhur shumë njerëz. Janë të ardhur shumë njerëz ka se po mik. Se kam harxhu 14 herë me taksi e më edhe syzet do t'ja shifsha motrën mbjell. T'ja shi, rob, se i bleva 20 euro ishin syze Ray-Ban origjinali, i vjedhën ca shok, mi shitën mu 20 euro. Ika, ju rujt zoti. Ika, hajtë, në gjona, respekte. A kje, po ma kam hedh parfum. Pak si era ndjes, po e të varigarin. Ka morë edhe jam, më ka ble parfum edhe jo. Ja ka ble për të linje shkreta. Se jena të dy gaforrja. Ma ka ble për të linje. E unë t'i blej të së Ti morë me vete. Pa jam la markas, jam la që në pikë mjesë të varigarës. Ika, hajt, hajt, ju rujtë zoti, hajt. Respekte. Se shkaj ora.